Një vetërzjari në zonën që të qonë drejt fshatit të Kaninës në Vlorë ka djegur qindra rënjë linsh, teksa në vendin e ngjarjes ka shkuar vetëm një zjarr fikse. Banorët thonë se zjarri është vënë qëllimisht, teksa bëjnë me dije se janë djegur qindra ulinj të cilat ishin gati për vjelje. Më marrë telefonin aty, ka të atë e mi? Ajë dhe ma të karo zjarë, ka më të shumë. E da? Ta një që mëndi që dhile, da, po, si dëmë. Po, do kësha filluar. Njërë se pa, kësha filluar. Në, i ka atje, më mori që pa shëtari këtu, i ka atje do mirja kërë, do mirja, e o që nga poja të rovinë. Nga zjarri janë vënë rrezike dhe banesat që ndodhen në afërsi të vatrës. Zjarri është favorizuar edhe nga era e cila ka përhapur flakët me shpejtësi.